Një tentativ grabitje në Lezhë përfundoi me të shtëna me armë zjarri dhe dhunimin e një të moshuari. Ngjarja ndodhi rreth orës 2 të mëngjesit të kësaj të hënë në fshatin Malecaj të Lezhës, ndërsa dy persona të maskuar dhe armatosur kanë hyrë në banesën e familjes Buja. Në momentin e ngjarjes, brenda shtëpisë ishte vetëm kryefamiliari Nikol Buja, i cili sapo ka dëgjuar zhurmën është zgjuar dhe ka konstatuar grabitësit. Këta të fundit hasën në rezistencën e të moshuarit dhe ka nisur të përleshen më të duke e goditur në pjesën e kokës, ndërsa në ato momente kanë qëlluar edhe me armë zjarri, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Një prej fqinjeve të familjes Buja rrëfen ngjarjen, e cila si pasaj ka friksuar të gjithë fshatin. Kam një grua të udrijë. A kërësiti armë? Po, ka. Kërësi armë. U shova në të u këtë asezu një shpia, më se thash kanë për në fënë tërë, të kështë e ka zanë shpia. Shumë që ku i shkuj me një me disë këtë unë i me në në legja. Unë i ka për fa grykën në armë, si shtë unë i qova në altë. Unë këtë më lonë, thë bëllë. Atë e në thëmë ka, më kanë ka për të rinjë, fa një me grushta i të konzini. Ndërkohë, policia e Lezhës ka shoqëruar 8 persona në lidhje me tentativën për të vjedhur në banesën e 79-vjeçarit.